Afrimi i mirëndësishëm i klubit të Lazios në këtë mercato verë është padyshim sulmuesi i kombëtarës së Kosovës Vedat Muriqi, i cili ekskluzivisht për Top Channel ka ndarë emocionet e para vetëm pak orë pasi ka firmosur me Lazialët. Vedat, si ishte të firmosje për Lazion? Ndihem me vërtet mirë. Kam bërë besoj si një hap të madh në karrierën time, edhe shpresoj se do e vazhdoj formën aktual. E pata shumë mesazhe nga të gjitha shokët e anëtarët e familjes se edhe shumë njerëz që nuk e njoh. A ndikoi fakti që drejtori sportiv i Lazios është Igli Tare për të marrë këtë vendim? Igli më tha vetëm se nëse dëshiron që ti të vesh këtu, unë gjithsesi ti do të marrë këndej dhe ne shqiptarët kemi fjalën. E kemi besa besën gjithmonë, edhe kështu që edhe pse ishin të gjithë, do më thonë shumica edhe ekipe italiane, Igli u interesu, u mundu shumë ditë e natë dhe nuk duhe zgënjej 100%. Cilit ke menduar ti dedikosh golin e parë me fanelën e Lazios? Po, unë gjithmonë në ekipën që ikë në çdo transfer golin e parë, gjithmonë ja dedikoj shqiptarisë në radhë parë. Mund të themi edhe përpos atyre edhe është edhe djali im, tani do bëhet edhe vajzë, edhe dua që golin e parë të domethënë ta bëj atyre. Vedat, si ke marrëdhëniet me gjuhën italiane? Dhe atë pëlqen qyteti i Romës për të jetuar? Kam një javë që të maj kurse kështu, italishtë, edhe kam disa fjalë që kam mësua, po besoj se nuk do kem problem të mësoj. Roma është një ndër qytetet më të bukura në Evropë, po ashtu kam jetu edhe këtu në Stambol, nga se nuk ka shumë, e do më thënë janë të ngjajshëm, pa ka shumë, vetëm atje normalo sistemi evropian është pak më ndryshe.